Masa dhe numri mjekve në portet e vendit tonë mund tjetë shtuar, por kontrollet mjekësore të personave që në Shqipëri rezultojnë të pjesshme. Shumë qytetarë që kanë mbritur këtë mëngjes nga Brindisi në Vlorë thonë se nuk janë kontrolluar fare nga mjekët për të siguruar në janë prekur apo jo nga koronavirusi. Fare kontrollet, miq, fare, si gjë. U dërmu, më të ngel, më të ngrim, ftohtë. Në rrugët tonë. Pa pikë kontrollet, s'ka më keqë moja, daka me shkop tjetëri, me dopsi. Detyrojë maja këtë shalin këshu se jam dhe e smurë, me zika vam që janë dhe këtu, edhe kjo virusi më duhet mua. S'na dha në një masë të pak të të mbrojeshim, e dim dhe neve si të mbrojemi. Teksa qytetarët tonë se nuk janë kontrolluar, mjeku Agron Bashllari mjaftohet vetëm me një shpjegim teorik. Deri më sot nuk kemi patur raste të dyshuara, puna vazhdon rutin, pra bet evidentimi të gjithë pasagjerve, bashkë bisedohet me ta për të marrë të dhëna shëndetësore, dhe atje kur shikojnë të arsyeshme dhe anketim apo termometrim me qëllim pra kapjen e çdo lloj rasti të mundshëm. Edhe në portin e Durrësit, nga pamjet duket prezenca e numrit të shtuar mjekësh, por nëse pyet pasagjerët që kanë mbritur mëngjesin e së dielës nga bari, shumë prej tyre thonë se nuk janë vizituar fare nga bluzat e bardha. A kishe kontrole për sa i përket koronavirusit? Vallai, s'kam pa jo për dasi. As në bari, as kur zbarkove këtu në portin e Durrësit? As. Ja, jo, mos un kapet një herë hiç. Veç pyetën këta ana hip kalium. Po ti s'të pyetën fare për koronavirus? Jo. Vetëm një nga pasagjerët tregon se i kanë matur temperaturën, ndërsa një tjetër thotë se vetëm është intervistuar. Na kanë vënë atë në ballë këtu. Në bari apo në Durrës? Në bari. Po në Durrës? Edhe në Durrës këtu. Ma tan. Juve ju kontrolluan? Po. Si ju kontrolluan? Ja, se për virus na ka. Na bëtën kështu, më thon drejtë, na bëtën kështu, na bëtën. Po vetëm na bëtën. Edhe në portin e Durrësit, mjekët një lloj si në Vlorë mohojnë që të kenë raste të dyshimta të prekurve nga koronavirusi. Në fakt është po kaq e dyshimt se si ata japin kaq shumë garanci, kur një pjesë e udhëtarëve thon me zë dhe figurë që nuk janë kontrolluar fare. Dërim tani nuk ka vend për panik sepse situata është nën kontroll. Atëherë që nga dita e djeshme me udhëzimet e reja të Ministrisë së Shëndetësisë do të kontrollohen të gjithë personat që hyjnë nëpërmjet pikës kufitare të portit të Durrësit, duke plotësuar qoftë pyetësorin e gatshëm nga OBSH-ja apo të tjera orientime që janë dhënë nga instancat shëndetësore.